Ju si përfaqësues e qeverisë, po ndoshta edhe në emrin tuaj personal mund të flisni. Ju jeni dakord që valët e muzikës e përhapin koronavirusin siç tha ministri i qeverisë tuaj pikërisht ku jeni ulur para dy ditësh? Ka një shprehje të bukur që thotë edhe lumi nuk është njësoj, sepse uji rrjedh dhe ndryshon dhe ju besoj nuk shpresoni që në këtë studio të merrni dy herë të njëjtën deklaratë. Jo, mund të marrni deklaratë tjetër dhe na e thoni se mirë presim. E patë momentin tënd të lavdis, nuk mund ta përsërisësh. Në qoftë se ju jetoni për lavdi, unë jetoj për bërpunjë në zonën Spiropali, kështu që këtu besoj që ndryshoj. Nuk ka lidhje fare për lavdin. Në momentin në mënyrën më të mirë të mundshme, besoj çdo gazetar gëzon në studio kur kap një moment delikat nga një personazh, ishte në një situatë komplet të qetë, në një situatë komplet të ndërgjeshme, kështu që përsëritja, ju lutem mund më jepni një përgjigje zonës Spiropali. Nuk mund të ndodhi i nderuar. Ju jeni dakord apo nuk jeni dakord me këtë deklaratë? Se nuk më dhan përgjigje. Nuk mund të as ti jesh dakord, as mos jesh dakord mbi një çështje për cilën nuk ke asnjë ekspertizë. Pra zoti Klosi në një farë mënyre në gjuhën popullore nuk është se ka thënë diçka që paska qen, pra nuk paska ekspertizë zoti Klosi për këtë çështje. Si që a i tha, ka një studim mbi cilin unë jam bazuar. Sigurisht që nuk ka. Okay, sepse besoj se ju pretendoni nga zoti Klosi ekspertizë mbi këtë çështje, po për të kthyer. Jo, por derisa e thot, ne pretendojmë çdo gjë që thua. Për të kthyer me që më kujtuat pak kohët e mjaftit, por edhe kohët e vjetra të protestës edhe angazhimit tim fillestar, po ju them që unë në Shkodër nuk kam shkuar një herë. Unë kam shkuar shumë herë gjatë opozitës, si e deleguar e kryesisë dhe asamblesë Partisë Socialiste në Kryet Fresh dhe më pas si kryetare e Freshit e zgjedhur me vot në një garë të jashtëzakonshme në gjithë Shqipërinë për të ngritur zërin mbi ata të rinj që në atë kohë në Shkodër persekutoheshin, hiqeshin nga puna, arrestoheshin pa drejt, u hiqeshin prindrit nga edhe puna. Edhe sot ka të rinj të tjerë, se nuk shkojnë sërish në qendër të Shkodrës. Është një bashki e djathtë atje, edhe sot mund të ketë një situatë, nga e dini ju që nuk shkoj. Pse nuk e keni ngritur zërin? Unë nuk jam. Pse nuk e keni ngritur zërin? Për çfarë ta ngri zërin? Për të njëjtat situata që e keni ngritur në atë kohë. Është një bashki e djathtë që mund të kuptohet fare mirë fenomeni shqiptar i heqjes nga puna pa drejtësisht. I arrestonte policia i nderuar në atë kohë, ishte një sistem represiv qeveritar që niste nga lart për ta mbajtur Shkodrën një bastion, kështu që nuk mund të kret krahasim dhe krahasim s'ka si të bëhet.